Bes Kallaku është kryer një nga personazhet më të komentuar në media. Fillimisht u përfol për ndarjen me Xhensilën, e tani më kudo nëpërjet qarkullon një fotografi e tij, teksa u dyshua se Besi mund të ketë flyr buzët. Lidhur me këtë aludim, Besi ka vendosur që të përgjigjet publikisht në një prej postimeve që qarkullojnë në rrjetet sociale, duke ironizuar akuzat. Jan Ber Synek do t'jaunis një foto në inbox, mirë po nuk mbaron këtu, pak momente më herët ai publikoi edhe një fotografi tepër qesharake në Insta Story. Jam që jam, thash po bëj dhe gjoksin, shkruan besit e kësa ka shpërndar, një fotografi të ti të edituar me Photoshop. Mosaroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.